Ministria e Financave si dhe Drejtoria e Tatimeve kanë hartuar një skem për rimbursimin e tatimit me vlerën e shtuar ndaj bizneseve. Deri në fund të muajit prill, stoku i TVSH-s së parimbursuar arriti në total vlerën e 15 miliard lekëve. Një shumë e konsiderueshme kjo, çka ka vënë në vështirësi aktivitetin financiar të shumë kompanive. Sipas kësaj skeme, prioritet në rimbursim do të kenë kompanitë eksportuese si dhe sektori fason, të cilët janë prekur edhe nga zhvlerësimi euros. Sipas kreut të tatimeve, deri në muajin qershor, situata e rimbursimit do të normalizohet. Në total, fondi vjetor krahasuar me vitin 2018 është rreth 32% më i lartë. Kështu që ne presim që situata në rimbursimin e TVSH-s të jetë në përmirësim të vazhdueshëm. Janë grupet e fasonit të eksportuesve dhe gjithashtu të grumbulluesve, të cilët kanë një prioritet për specifikat e tyre që kanë. Të preken padyshim nga kursi i këmbimit, por kanë edhe efekt të madh në punësim. Gjykohet që në fund të 3 mujorit të dytë apo 6 mujorit të parë, situata të normalizohet, duke ndjekur këtë skedul që ne ju bëra me dije. Nga totali i stokut të TVSH-s së parimbursuar, 10 miliard i përkasin kompanive më të mëdha, siç janë TAPI dhe Bankers Petroleum. Në bazë të skemës, ministria ka rënë dakord që të shlyejë këto para me këste. Ndërsa nga data njëkorrik, tatimet thonë se për çdo kompani tjetër do të respektohet afati 30 ditor për rimbursim. Për disa biznese, të cilat bizneset VIP, të cilët kanë potencial të madh, është ndjekur një praktikë e tillë, praktika e negocimit, duke rënë dakord dhe duke skeduluar me këto biznese, dakordsuar me to mbi gjitha, se si do të ndiqet procedura e rimbursimit me këto biznese, duke mos kaluar në fondin total të rimbursimit që ato kanë si stok. Aktualisht në sistemin ton e-filing, zotrojmë rreth 50% apo 60% të informacionit korrekt, le të themi, të tatim paguesit, përsa i përket numrit telefonit apo të adresës të e-mailit. Ky është një informacion në fakt që deklarohet në mënyrë vullnetare nga tatim paguesi, por unë përkërkoj që tatim paguesi në mënyrë vullnetare, por edhe për të pasur një komunikim drejt për drejt, na bëj të mundur marrën e këtë informacioni. Rimbursimi i TVSH-s është një nga problemet më të mëdha që ka administrata fiskale ndaj bizneseve. Edhe FMN një ditë më parë apeloi që këto detyrime të shlyhen, pasi ato krijojnë një klimë negative besueshmërie ndaj qeverisë.